Antarja serbe e presidencës së Bosnjë-Hercegovinës, Željka Cvijanović, thosi sanksionet e shteteve të bashkura ndaj saj dhe zyrtarëve të tjerë të lartë nga Republika Serbska janë shumë një trik për t'i kënaqur bosnjakët sesa për t'i ndëshkuar të sanksionuarit. Posaçërisht duke qenë se ato nuk i kontribuojnë zgjedhjes së asnjë problemi, janë thjesht një tregues se nuk ka strategji reale as vullnet për t'i kthyer stabilitetin politik dhe rregullin kushtetues në vend, tha ajo. Ajo theksoj se është një idotësi ta pranojë se është normale se disa të huaj të pasgjedhur bëjnë ligje për ju, në vend që të këtë ta bëjnë institucionet lokale, ato që të kërcenohesh me ndjekje të vazhdueshme penale për shkak të qëndrimeve politike. Kjo nuk ka të bëjë asgjë me marrëveshjen e detionit, as nuk ka kuptim në aspektin nëse kush respekton atë, kush jo, shtoi ajo. Në listën e sanksioneve të Departamentit Amerikan të Thesarit, janë futur edhe kryetari i Parlamentit të Republikës Srpska, kryeministri i këtij entiteti Radon Višoković, si dhe ministri i drejtësisë së Republikës Srpska.